إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعض يقول ربنا جل جلاله وعظمت قدرته أستعيذ بالله بسم الله وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ويقول تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين نتفرتد فلندريم تقون الله تطير فالندريم ذا بريتين ذا dëshmojmë sa të cilin e ka drejtu Allah u manu nuk ka qenë mbo që ta humbë dhe i cili ka humbë për shkakt më katëve dë veta nuk ka qenë mbo që ta drejtoj veç Allah u të manu dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi i biri Abdullahit nipi Abdul Muttalibit të shrobi dhe i dërguari i Allah u të manu e ka përzedur atë për të përcelur mesajë më të lartë hynor islami dhe e ka përcelur atë ashtu si shdesh të vetëzot i gjithësismë. Allahu më ndonë që më rdojnë e thotë Kur'an, wa ma arselnake ka illa kafetel lin nasi beshira wa nadira. Ne të kemi dërguar o Muhammed për qenë për gjithë njerëzin për gëzues dhe para lemrues. Gjithashtu thot Allahu më ndonë wa ma arselnake illa rahmeta lil alemin, nuk të kemi dërguar për vese më shi për gjithë botrë. Një nga veqorit më daluse, më madhore, të islamit të cilat i ka reflektu dhe me të cilat është mishëru civilizimi islam gjatë gjithë historisë të ti, është aftësia për t'i integru tjere dhe për t'i përfshi, pra aftësia gjithë përfshirë islamit në rafshin horizontal, në rafshin geografik dhe në rafshin human. Pra, ku do dhe kur doherë, ku ka qenë islami dhe ku do që shtri, këtë cilëcitë të ti e ka reflektuar në mënyrë të drejtë, madhe-made, jo në mënyrë paralele, por në mënyrë të mishëruar dhe të integruar brenda korpusit të vlerave të ti dhe të parimeve të ti. Që do të thotë, muslimani nuk mund qëtë musliman nëse nuk ka aftësi me i përfshitë të tjerët, dhe civilizimi islam nuk e meriton këtë emër, pra civilizimi islam nëse nuk e ka meriton këtë emër nëse nuk ka qenë i aftë, me e përfshi njerëzin tjetër pra tjetrin, atë që është ndryshe, i ndryshmi individual, apo i ndryshmi shoqëror, apo i ndryshmi komunitar, apo i ndryshmi etnik, apo i ndryshmi besimor, apo i ndryshmi racor. Të gjithë pa përja shtim, islami ka përfshi. Madhe madhe një nga tregusit e nivellit të lartë civilizimit islam ka qenë pikrish kjo cilësi, Nivelli i lartë i shprejhjes kësaj cilësie ka qenë të i nivellit të lartë të funksionalitetit të civilizimit të islam në i teren të saktu. Pra na edhe pekamberi Mohamed a.s. duke ju referu kësa e cilësi hinore, të cilën e ka mishëru allohu manushëm të kislami që ka zbind faqet dheut, sa po erdhin me dine, me njëherë shkrujti një marveshje me qifutët. Kjo marveshje ka më tepër se 83, 33 apo 22 nene 12 apo 13 për e këtune neneve, kishin të bëjnë vetë me qifutët ose me hebrejt e medines, dhe neni i parë, jehudu beniauf, umë me tunë më alë mu'minin. Qifutët e beniaufit, pra hebrejt e beniaufit, janë umëmet me muslimanët, pra jo umëmet prej muslimanëve, pa nuk janë umëmet si me thamë besimor, po janë umëmet politik, do me thamë edhe i përfshiju, por edhe u arruj ti cilësin e tyre të besimit të tyre. Pa ju tha aty në ju jeni hebre, keni besimin tuj, por në rafshim politik e një pjesë të këti civilizimi, pjesë të këti umeti, pjesë të këti populli, pjesë të këti shteti. Dhe të gjitha, nenet e tjera të kësaj marveshje, regulojnë bashkëpunimi dhe bashkëveprimi në muslimanëve, të pikambet, alisatosan dhe të muslimanve, me hebrejt, dhe këto pika në vetë vete, jo vetëm që regulojnë mardhanjet, por janë nene që faktorizojnë maksimalisht, pjesëmarjen e hebrejve në ndërtimin e civilizimit përbashkët me muslimantë. Në shihimin e të drejtave të barabarta, humane dhe njërzore në njën e këti civilizimi, dhe krijimi i hapsirave pa fund, edhe për ata që të kontribojnë në ngritje në këti civilizimi e normalisht modelet e tila janë të qumëta, mi afton të përmendim, kalan e fundit të civilizimit islam, nga ku isha Allah ka filu të nërtojt prap, kalaja e par e civilizimit të arshëm islam, perandoria osmane, edhe pse shumë kusha akuzon si perandori me karakter të theksuar, hegemonik dhe ushtarak, kësa e lojtë cilësie e civilizimit islam, që e detyruar që ti nënshtrohet. Edhe që e detyruar që ta reflektoj. Ma dhe transmitohet kur inkuizicion i spanyol filloj të përdori ash për shpatën e ti ndaj muslimanëve në Spanjë, për andori Osmani asaj kohë, tha një të gjëtë do bëj unë edhe me ortodoxët, edhe unë me ortodoxët që janë këtu në Istanbul, apo për andori në Osmani, Edhe thuhet se doli Shekhul Islam. Përfaqësuesi i institucionit më të lartë fetar dhe shkencor të muslimanëve shkoi te sultani dhe i tha: "Nëse ti do ta bësh këtë gjë, le ta dish se të bije cilësia e qenrit të parë të muslimanëve dhe je i detyruar që të heqësh dorë, pra nuk e meriton me qenë ma sultani i muslimanëve dhe prisi i tyre. Sepse një nga cilësitë tuaja si sultan është që tjesh sultani dhe i pari gjithve i muslimanve dhe i musliman dhe jo muslimanve. Për më tepër që këta jo musliman, greka po armen, afrikan apo arab, nën civilizimin islam, po jetojnë në pache, pa i bë asë një lojdami muslimanve dhe këti civilizimi. Sa kaq është e drejta e ty të tjetojnë në civilizimin islam, edhe të kene dhe ata të drejtën e jetës tyret, shendrisë tyret, besimit tyret, pasurisë tyret, familjes tyre. Dhe këto drejta u a garanton islami. Dhe ti si sultani i muslimanve je i detyruar që ti respektojsh të drejta dhere në fond. Sepse standartë jo në trajtimin e tjerëve nuk është reciprociteti, por standartë i hynorë. Pytuash, si e kryoj islami, këtë njeri ka që madhor, ka gjithë përfshirës Këtë civilizim ka gjithë përfshirës duke kryu njeriu në math. O gjemat, vetëm njeriu i math, i cili e ndin vetëm për të math, vetëm a i është në gjendje me i përfshirë tjerët. Ciniku, arroganti, me ndje madhi, është i pa aftë edhe me qeni pashëm, e simpatik e i pasur e me pushtet, nëse brenda vetës është cinik edhe i vogël, është i pa aftë me i përfshit të tjerët, edhe me i pas të gjitha mundësit, edhe me nuk i shkaktu ti as një lojt dami, cinik u ngellet cinik dhe i vogli ngellet i vogël, sepsa i është i vogël brenda shpirtit ti dhe zemrës ti. Mirë po, por më u kryua njeri i math, kërkohet një doktrinë e madhe, kërkohet një koncept i math, kërkohet një parimi math, kërkohet një besim i madh dhe kërkohet një fe e madhe. Prandaj dhe civilizimi islam duke pas në qendër të ti njeriun, kryoj njeriun e math, i cili ndërtoj civilizimin e math, dhe i cili përjedoj që i aftë me i përshitë të gjithë të tjerët. Dhe këtë bori islami ndërtoj njeriun e math. edhe pasi e ndërtoj këtë njeri në e math, pas taj këj njeri math që ndërtoj islami që i af me i përshit të gjithë të tjere të ndryshmit në rac, në etninë, në gjyre, në fejë dhe në besim. Wa marë se nga kej la rahmeten i la alemin, thot Allah o manushë, nuk kemi dërgu përve se më shirë për gjithë botrat. Wa marë se nga kej la kafet e linnasi beshira wa në beshira wa në dhira dhe nuk të kemi dërgu përvej se për gjithë njerëzin për gëzuz dhe paralimruz. Pra islami nuk është fej një jetë një jetë nuk është vlerë e një racet saktume, nuk është besime një kombit saktum, por është gjithë njerëzis. Dhe këto islami realizojnë faqet dheut. Pra na edhe pekamberi a.s. duke qeni më shtetur fuqishëm, ke kjo platformë ose piste e koncepteve madhore, dhe këtyne parimeve madhore, hinore dhe humane, e pati shumë të kolajt me i përfshi që i futët. Pse? Sepse ta me i fa islami kishtë ndërtu në faqet dhe o një njërit madhë. I cili veç asaj që e koncepton të vetën e ti më këmë si i zotit në tokë, dhe në qendër të universit e lem të rohen në Allah, e se kharele kumafis se ma watë, kumafil ardë, a nuk e shikon se si alom, a loma nuk kanë nështruar, për ju që kanë qia dhe që kanë tokë. Pas i e kërjoj këtë njerit madhë, atëherët këtë njeri ju i madhë, edhe pas i vdicë për i gamberi Alisa dhe Sëram, dhere në momentet kurahu, pra në momentet e fundje së rrahe së zemrë së civilizimit islam, që e jafë që ti përfështit gjithë, madhe madhe në këtë pikë nuk bëni asnjë dhe kompromisi. Ky ishte elementi i parë, i aftësisë të civilizimit islam për t'i përfshi tjerët. Elementi i dytë, elementi i parë kanë dërështrimi, kanë dërështrimi për vetën. Njëri ju e mathë, vetëm njëri ju e mathë është një me i përfshi tjerët. Edhe me spas gjëndor, apo shumë ndor, i madhë ngellet i mathë o gjëmatë, i vogli ngellet i vogël dhe cinik u cinik, edhe me pas gjithë dë një ndorë. Pra ne krahëso me së pegamberit Muhammed A.S. dhe faraonit, Faraoni kishtë ato kështjelat e larta dhe piramidat e larta, gjithë dynjane kishtë ndorë, e me atë forcë në nështroj popullë, dhunoj popullë, derdi gjakun e popullëve dhe i sklavrojë dhe u ashkatrojë gjithë shka që kishtë ndorë, kurse pe kamberit ales, saratu e selam, edhe kur i flenë të syni, nuk i flenë të zemra, nga derti edhe për njeri unë matë largët në faqet dhejët, a i ka shku e vërteta apo jo, si e tonë, si punonë, si, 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 si ka vatohet. Pra ne dhe unë në khattabe, radhe Allah, anu e pas ju bëhë khalife, thoshtë e kam frikë nëse edhe një mushkë, do të thuj kamën e vetë atje në brigjet e furatit, kam frikë se Allah, manu shumë do më pysit ditë në kiametit, pse nuk ja ke shtru rrugën me ecë, dhe dhe këtu shkoj nivelli përgjësi së muslimanit, dhe përgjëshmëri së ti, pra me këtë madhlëk, arriti me e përfshi botën islamin. Elementi i dytë i hapësisë së Islamit për të përfshirë tjerët është elementi i këndvështrimit ndaj tjetrit. Ndaj tjetrit në rast në të ninë në gjyrë në fedhen besim. La i krahe fit di, dhe të allohu më nushëm. Nuk ka imponim fe, e vërteta është nda nga e, e, vër, nga e pa vërteta. Wa hedena hun në gjdejnë të dyja rrugët ja kemi tregu. La i krahe fit di, nuk ka imponim fe, Plus kësaj, tjetrin islami e shikon si ropë të zotit, që gëzon shentrin e fez të ti, të besimit të ti, të gjakut tij, të ti, nderi të nderit të ti, të familjes të ti. Dhe plus kësaj, shikon atë si qenje humane që e ka kryu alohu manushëm, që me një formë dhe me një tjetër ka mundësi me i shërbi qëlimit e eksistencës faqet dhejo që është më këmbja e zotit në tokë. Sa kaqë, duke pas këtë loj këndë vështrimi për tjetrin, edhe pësa është i ndryshëm besime dhe në fe, islami i thot hajde bujrëm. Wa ta awa nu ala lë birri wa ta kwa, wa la ta awa nu ithmi, wa la doan. Dhe bashkëpunoni në dëvoqëmëri dhe në të mi dhe jonë armisi dhe liksi, do me thanë civilizimi islami ka thanë njërzis, për dere sa ti o njërzit i ndryshëm besim dhe, dhe në fe në gjyrë dhe në razë në ti, je i gachë me i shërbyk sa të mirët përgjishma hajde bujrëm, Ma dhe ma dhe, jo vetëm hajde bujrëm. Po ke pas të drejt në civilizimin islam me qenë edhe mendimtar, edhe djetar, edhe shkenstar, edhe filozof, ma ke pas të drejtën edhe me kundrështu islamin, edhe në votrën e ti, por dhe e sa në vëvesh nuk ka adrin e cinizmi dhe të likësis. Ma ke pas të drejtë me u bë edhe vezir, edhe kryo komandant, edhe minister, edhe drejtus, edhe pasanik, ma dhe në momentet saktu me ke qenë dër pasanikat ma të mdhejnë me i fjanë dër gjithet një të tjera dhe fete tjera dhe ratët tjera. Pse, për shku drejtë fundit o gjemat të delnë pa një element elementi treti afsi se islamit për të fshit për fshit tjera, islami o gjemat nuk ka frik nga vetja. Civilizimi islam nuk, nuk ka pas frik nga vetja. Njën nga arsyet kryesore se pse tjetri përja shtonë, është kur nuk ka besim ke e tia, kur nuk ka besim ke e vetja, kur është i dopt, edhe kupton se nuk është në gjendje me i rezistu tjetrit, besimit të ti, vlerës të ti, doktrinës të ti, dhe paketës të konceptet të ti, apo të parimeve të ti, edhe pra ndaj mundohet me të majtë largë, atërës ti, o, oh, pëse e mba në vetën për të mathë? Thuj që në filim unë jam i vogël, jam i pa aftë me të përfshi, jam i pa aftë me të mbajt afer, jam i pa aftë si me thanë me ndetë këtu me mu dhe bëjmë pashpunu me ty, sepse ti e ma e forë se sa unë. Mi po islamin nga që kishte besim absolut të gvetje e ti, se ishte e vërteta që kishte zbrit nga qeli, u tha të tjerëve bujëm, qa do loj ideologie që të keni, Qa do lloj besimi që të keni? Qa do lloj filozofie që të keni? Qa do lloj mendimi që të keni? Qa do lloj feje që të keni? Qa do lloj vlera që të keni? Në Islam ka vend për të gjithë. Edhe këtë e vërtetoi civilizimi Islam deri në momentet e fundit. Me çfarë? Duke kriju njeriu e madh, më këmsin e Zotit në tokë dhe përhapsin e mëshirës së Allahut, mandojën faqet e Dhevit. E dyta, duke e trajtu tjetrin dherën fund, si ropë të zotit dhe krijesën e ti. Dhe e treta, ka bashvepru me tjerë dhe i ka përfshi, duke pas një besim të palë kundur, tek e vërteta e vetë. E kulum ma të smauna, u e stakfiru u lekum, fe stakfiru hu inne hu hu el gafur rahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salam, ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa manuala. Filla me emrin e Allahut, mëshirës, mëshiplotit, paqja dhe bekimet Allah, pe kambenin, të Muhammed, alai, sato, selam. Ti, e Allahut qofshin te pejgamberi tonë Muhammed alayhi salatu wassalam. Familje e tij, bashkësitë e tij dhe gjithata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Dje ju refuzu sërish Shqipërisë e drejta për qen kandidatë për antare në BE. Dhe jo me kohë të trajtu me dhjithme në parë gjematë. Dhe shumë kush për jush, për mësë me sanë gjithë, tashmona e keni kuptu, si me sanë të e hytëbëve tona ju më hu edhe një herë e drejta Shqipërisë për qenë kandidate për antare në bëjë. Dhe unë mendoj si Shqiptarët një nga gjëra që duhet bëjnë, që e kam për detyr dhe përbëhet akoma dhe më akute si detyr, veçarisht shtresa elitare e poplis shqiptar është ta analizoj ideologjikisht dhe psikologjikisht civilizimin aktual për për të gjyku me drejtsi pa afsin e ti për të t'na përfshinej. A ka logik gjemat? Gjithë këtë civilizim përëndimora apo pa Europian. Pas ka siklet me e përfshi një Shqipëri të vogë, geografikisht 28.000 km këtëror, edhe në aspektin demografik më pak se 3 milion. Unë mendoj ma diftoj, edhe si hoqë, shtresën intelektuale veçarisht, po edhe gjithë muslimanët, ti bëj një analizë selpsore, civilizimi bashkohor në bikto baza që përmenda pak mësibër. Mendimi im personal, është sa arsyja kryesore, sepse Shqipëria nuk integrohet në BE, është për shkak të pa aftësi së BE-së në arafshin ideologjik dhe vleror dhe parimor për ta apërfshi Shqipërin. Për ndryshë Shqipëria nëse do kishte një adhjet fish probleme sa që ka të shi, gjithë kjo Europë e madhe do të kishtë pas me e përfshi. Si që ka përfshi shumë vendet tjera, apo jo? Në Ukrajinë është në desë dë bëhet luftë. Moldavia është të të imprakë, me gjitha Si është e mundër kjo? Me gjitha të për ta përmbyll, u del për detyr shqiptarve, për shkak edhe të këti për gënjështrimit vazhdushëm, apo të shgënjimit vazhdushëm, që të kthehem jo gjemat ke vetja jonë. Bol me i fjal u dha mundësin tjerve duke u talë me vetën tonë. Në këtë civilizim, si që kemi thanë edhe herë tjetër, nuk ka vend për popujt e dopt, nuk ka vend për popujt me vetë vlerësim të ullt, nuk ka vend për popujt që presin më shirë me dorë shtrijë, nuk ka vend për popuj që janë të vegjëllë në shpirtë edhe në mendje. Në këtë civilizim ka vend vetë për popuj të fortë, për popuj me vetë vlerësim të lartë edhe me krenari. I lutë me allot më nushëm që mos shgënjehem i ma, por të punojmë me vetën sa jemi në kohë, se mazala mund vija i momente dhe kam frikë, kam frikë, se nëse nuk përmendemi, do fillojmë që të shkojmë drejt ti momenti kur do du me u përmend, po për nuk ka kuptim përmendja, për më tepër në këtë situatë dhe në këtë aktualitet, që vetë këtë civilizim po po përjeton transformime shumë të mdaja, me pasoja shumë të randa veçarisht për popujt e vegjil. Inna Allahe wa me laikatahu ju salluna ale nëbi. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الاولين اللهم صل على محمد في الاخرين اللهم صل على محمد في الملا الاعلى الى يوم الدين اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه.